parë kam jetu me sofra, me pita, me pasull, me birjan, me shilte, kafe, çaj, çato sende që kemi hunger edhe muhabet, ma shumë muhabet. Ose me gratë, që kur kemi qenë vetë, ose me burat të orxhaku, kemi ullë kam kryq, në shilte, kemi folë për historinë, për organizimi familjare të thellë, gjatë kohës. Do të bisede burave, bisede grave, shumë më ndryshe, po jam, kam inkuadru shumë atje, kam një vetin shumë normal atje, më ka për, edhe hala, po më pëlqen shumë, më kanë atje, po më pëlqen shumë, më kanë në shqiptarë. Ushqimet? Ushqimet shumë po du, unë e dikone kam gjenë diqë që jam fshatar, edhe në gjysha ime ka qenë fshatar, në Amerikë, në Nebraska kanë qenë, në Bujk kanë qenë, do thot e kam një farë da, shumë kam qef lakënjë, pasull, qashtu, do thot unë nuk jam fancy American, unë po më përqenë që të, I don't know, lezet, era e bukës, era e fshatit. Sa e bukur po e përshkruar në regjent. I don't know, po më kujtohet shumë që shka qenë. Unë e di që je në këtë formë kaq të bukur edhe kaq të mirëfillt në secilin aspekt, falë edhe vallëzimet, gjithsesi. Kështu që me që ju kemi sot në studio, unë kisha dashur për juve ta kemi një vallë. Ani, po, çeshtu, unë jam 70 vjet e kam tash, e kam mosh, edhe po shpresoj inshallah do të jetë edhe ton jetën do të vazhdoj jetën këtu në Kosovë, me këtë që ka shumë më bë për Kosovën. Ne përmes valën, ne përmes shoqni. Optimiste që Kosova do të bëhet një vend edhe më i mirë se sa që jemi? Po, veç më varë prej juve, më varë prej më kanë smart, më kanë inteligente, me, botë kuptim me, ja, me më zgjanu pak ma modern edhe më kuptu edhe më vlerësu që ka është Kosova. Gjenet, gati për me valëzon? Okay, whenever you want, më që se ti valëzon me mu. Unë nuk i di hapër. Oh, right, I'm sure. Po, është në diçka shumë e sigur që do t'a liroj gjithë skenë. Ani. Hajde, kush për valëzon me mu. Djemët. Nuk i kemi aqë, është gati për gjithë të se. All right. Falënderit shumë që ishe sot moment. Thank you. Në që.